Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se takohemi në Argument. Kanë mbetur më pak se 3 javë deri në skadimin e mandatit të kryetarëve të komunave dhe të këshillave komunale. Me që afati për shpalljen e zgjedhjeve lokale ute i kalua, pas 15 majit, Maqedonia rrezikon të mbetet edhe pa pushtet lokal funksional. Dhe nga kjo në përgjithësi mund të themi vetëm që e gjithë situata mbetet në duart e subjekteve politike për të gjetur një zgjidhje të re ligjore për të shpallur pra zgjedhjet lokale. Por, a do të arrihet kjo dhe në që form do të arrihet? Çfar pas 15 majit, kur pushon mandati i kryetarëve të komunave dhe këshillave komunale, nëse nuk konvokohet parlamenti? Cilët janë opsionet? Cilët janë pasojat që vinë si rezultati mos funksionimit të raportit qytetar dhe komun, cilat ndërmarje janë të rrezikuara të mbesin pa rroga. Çfarë parashikon kushtetuta dhe a parashikon një rrugdalje nga kjo situatë? Sonte në Argument për këto tema do të flasim me panelistët e mi të ftuar këtu në studio. Zoti Nevzat Bejta, kryetari i Gostivarit dhe nën kryetar i Bashkësisë së Njësive të Vetë Administrimit Lokal. Zoti Bejta, mirëmbrëma, mirëserdhë. Dhe nën kryetar partije. Po, dhe nën kryetari i Bashkimit Demokratik. Po. Shumë keni tituj. Mirëmbrëma, mirëserdhë në Argument. Mirëmbrëma, mirëserdhë. Zahir Bekteshi, kryetari i Këshillit Komunal në komunën e Çajirit, mirëmbrëma zoti Bekteshi, mirëserdhë. Dhe profesorët universitar të nderuar, zonja Besa Kadriu dhe zoti Bashkim Selmani, mirëmbrëma mysafir të nderuar, mirëserdhët në Argument. Zoti Bejta, me që ju vetë dhe thatë që jeni edhe nën kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim, unë do doja fillimisht ju pyes për situatën momentale, për krizën politike sistematike e cila po vazhdon të mbretërojë në Maqedoni. Dhe sot kishte një takim i cili u realizua në ambientet e kuvendit mes Ahmetit dhe Zaevit. Pse u takuan dhe çfarë biseduan? Unë mund të flas për pushtetin vendor, jam edhe nën kryetar i Bashkimit Demokratik. Do të flasim edhe për pushtetin vendor, po fillimisht si nën kryetar i Bashkimit Demokratik i BDI-s mund të na thoni për këtë takim. Për çfarë u takuan dhe çfarë biseduan? Nën kryetari i Bashkisë së Njësisë dhe Qeverisë Lokale, mbaj përgjithësi për gjithë kryetarët e komunave, edhe pjesë shqiptare, edhe në nivelin nacional. Takimi që është bërë sot në mes dy lidere janë takime të përditshme, edhe unë nuk kam qenë pjesëmarrës aty, dhe sigurisht ata kam biseduar se si të dalë vendi nga kjo krizë në të cilën gjendet vendi, për shkak se mbas 20 ditëve mund të thellohet edhe më tepër kriza. Mbas 20 ditëve vjen data e 15 maj, atëherën gjithë kryetarët e komunave nuk do kjenë më të drejtë të vënë firmën e tyre, edhe gjithë institucionet që janë në situatën e komunave do në ngelin pa paga, edhe do në ngelin edhe pa furnizime publike, edhe na bëjmë përpjekje që mos pësojnë qytetarët. Për shkak se këte aktivitet që bëjmë na si kryetar komunash, ne nuk e bëjmë për vetveten e vete që të ngjenim, po mos pësojnë qytetarët. Për shkak se nëse mbas 15 maj, që unë nuk besoj që të ndodhe një gjë e tillë me pushtetin vendor, gjithsisht me komunën, për shkak se besoj se liderët të cilët përbëjnë shumicën në kuvendin e Republikës tonë, besoj që të gjejnë zgjidhje, por ka dhe forma tjera dhe institucionet tjera që duhet të sjellin vendim, jo në të mirën e kryetarëve të komunave që ato të vazhdojnë mandatin e tyre, por në të mirën e qytetarëve. Nëse ndodhen një gjë e tillë, atëherën do të bllokohet gjithë shteti, edhe me bllokimin e institucioneve lokale, se në nivelin qendror kuvendi si organ më i lartë nuk është duke funksionuar, po besoj që do të funksionojë. Atëherën me mos funksionimin e institucioneve në nivelin lokal, pasojat do të jenë shumë të mëdha në dëmin e shoqërisë tonë dhe në dëmin e qytetarëve në përkomunë. Atëherë, cili është opcioni tjetër, opcioni B, për çfarë jeni takuar ju si BNLVM me Ministrinë e Pushtetit Lokal?
cilët janë opsionet të cilët i keni shqyrtuar, dhe çfarë nënkupton kjo iniciativë deri te kushtetusja për liçmërinë e neneve tashmë sipas Ministrisë së Pushtetit Lokal kontestuese neni 35 dhe 49 për të tejkaluar këtë situatë. Pra, cilat janë opsionet që i keni shqyrtuar të tjera në rast të se nuk konvokohet kuvendi? Deri më 15 maj. Unë jam... Çfarë humb Maqedonia, çfarë rrezikon të humb me gjithë këtë zvarritje të krizës politike? Unë tërsinë në kryetarit të bashkisë dhe qeverisë lokale, edhe si kryetar komune, komunës e Gostivarit, duke pasun parashtysh çfarë pasojash do të kjenë qytetarët, shumë më herët kam shkruar një letër dhe për atë është informuar opinioni, ju kam drejtuar Kuvendit e Republikës së Maqedonisë, Qeverisë së Republikës së Maqedonisë edhe Ministrisë së Veqeverisjes Lokale. Nga Kuvendi mora përgjigje, jo të mirë nga sekretari, unë ju kam drejtuar deputeteve, se deputetet janë zgjedhur nga qytetarët dhe ato mbajnë përgjegjësinë kryesore. Nga Ministrisha e Veqeverisjes Lokale, zonja Shirete Lezi, bëm takim dhe ajo e mori për sipër që të informoje qeverinë, po njëkohësisht edhe në qeveri ka shkuar edhe letrën që e kam dërguar unë, dhe kanë diskutuar në qeveri, dhe në qeveri është formuar grupi punuës, në të cilin grup punuës marim pjesë Ministrisha e Veqeverisjes Lokale, Ministri i Drejtësisë dhe zavendësja e ti, kryetari i BNVL-s, nën kryetari, dhe na u takuam gjithë bashku dhe e obliguam Ministreshën e Veqeverisjes Lokale që ajo të drejtohet deri te gjykata kushtetuese, që gjykata kushtetuese, nëse ka hapësirë ligjore, të sjellë vendim që mos ndërpritet mandati i kryetarëve të komunave dhe ato të vazhdojnë mandatin e tyre deri kur të bëhet konstituimi i parlamentit, dhe me konstituimin e parlamentit, kryetari i parlamentit të shpallë datën se kur do të mbahen zgjedhjet lokale. Dhe nëse ka hapësirë ligjore, të mund të thonë vetë gjykatësit e gjykatës kushtetuese, unë nuk kam të drejtë, për shkak se në atje e mi... Keni parashikuar afat deri kur duhet prononcohet për këtë pjesë gjykata kushtetuese? Po, sigurisht gjykata kushtetuese e din edhe afatin përfundimtar të kryetarëve të komunëve, është deri në 14 maj. Mbas 14 maj... Edhe subjektet politike e din, zoti Bejta, vetëm të që 15 maj është dita e fundit kur s'ka dorë mandati kryetarëve të komunave. 14 maj mbaron, 15 maj... Dhe kriza akoma vazhdon. Kryetarët e komunave nuk kanë drejt më as të marin rok, as nuk kanë drejt të nëshkruin. Atëherën do të mbajnë përgjësin... Kujt i konvenon kjo situatë, zoti Bejta? Kjo situatë nuk i konvenon as kurt. Dhe nëse ndodhen një gjë e tillë, atëherën vendi dhe të shkojnë në një krizë shumë... Ku do të pësojnë qytetarët? ...të tillë, edhe do të kjenë pasojat të mdhaja qytetarët. Por, përgjësin do të mbajnë lideret e partive politike. Edhe unë prandaj thashë në fillim, unë nuk mendoj se do të vinë deri të themelimi i krizës politike, edhe... Në basë 14 maj, na nuk do kemi vendim. Do kemi vendim. Edhe besoj se vendimi do sjellet në të mire në qytetarve. Do t'ju vazhdohet... Vendim për vazhduar mandati i kryetarve, apo vendim për t'u konvokuar seansa dhe për t'u shpallu kryetari i parlamentit? Po nuk du ndërhy të vendimi që dhe t'a sjellin gjykatësit e gjykatës kushtetuse. Por çfarë nëse ato sjellin vendim që gjykata kushtetuse nuk është kompetente... Atëherën ka edhe... Për kushtetuesmërin, sepse mandati është i qartë. Ka edhe një zgjedhje, atëherën duhet të marrë përgjegjësinë edhe Kuvendi. Dhe nëse ato nuk marrin përgjegjësi,
Atëherën, kryetarët e komunave nuk do të kenë drejtë të vazhdojnë aktivitetet e tyre si kryetarë të komunave në komunat e tyre. Atëherë, ju si BNLVM, së bashku me Ministrinë e Pushtetit Lokal, jeni pro asaj, pro opcionit për të zgjatur mandati i kryetarëve të komunave, apo për të zgjidhur përfundimisht kjo çështje dhe për të shpallur zgjedhjet e reja lokale? Na jemi... Cila është prioritare për ju? Gjithë kryetarët janë që zgjedhjet të mbashin në afatin e caktuar me 14 maj. Në 14 maj duhet të mbahen zgjedhjet nëse na do të kishim konstituimin e parlamentit edhe formimin e qeverisë re. Atëherën, kryetari parlamentit do t'i shpalte mbajtjen e zgjedhjeve lokale. Edhe në zgjedhjet lokale që do të mbashin në 14 maj, na do të kishim kryetar të rinë në për komunë. Dhe nuk do kishte asë një farë problemi pushteti vendor ose komunët dhe nuk do pësojnjën qytetarë. Gjithë kjo, tash që bëhet jo për të vazhduar mandati kryetarëve të komunë, po të kalohet kriza, të bëhet konstituimi parlamentit, të zgjidhet kryetari parlamentit, të formohet qeveria e re, me zgjedhjen e kryetarit të parlamentit dhe formimit të qeverisë së re, më njëherë do të shpallishin mbajtja e zgjedhjeve lokale dhe do të caktoheshte se në cilën datë do të mbashin zgjedhjet lokale dhe pushteti vendor dhe qytetarët në përkomuna nuk do kishin as pak probleme. Në rregull, atëherë zoti Selmani, në bazë të kësaj që tha deri më tani zoti Bejta, çfarë parashikon kushtetuesia, është kompetente që të prononcohet për kushtetueshmërinë e ligjit për veçeverisje lokale, respektivisht për nenin 35 dhe 49, që Ministria e Pushtetit Lokal kërkon të zgjatet mandati i kryetarëve të komunave. Për shkak që çfarë duhet të vendos, a duhet të vendos kushtetuesia për këtë pjesë apo jo? Tash nëse analizohet mazionia në përgjithësi, ka tri segmentet në cilat mund të diskutojmë. Dhe realisht e para ka të bëjë me vullnetin politik, i cili është jashtë ansor për momentin nga personat pa përgjeshëm, të cilët për momentin talën me fatet e njerëzve, 2 milion njerëzve. E dita ka të bëje me mënyrën e interpretimeve. Përse përket themelsisë së gjykatave në një shtet të caktuar, ekzistojnë dy lloje të gjykatave, gjykatat e rregullta dhe të jashtëzakonshme. Ndërsa gjykata kushtetuese, përse përket rolit dhe funksionin të saj, po ashtu dhe kompetencave, është e përbërë në sistemin e quajtur dualist, pra përbërjet e ligjeve të brendshme dhe konventave ndërkombëtare. Dhe gjykata kushtetuese është kompetente për të parë ku ka kolizion mes ligjeve në kornizën kushtetuese. Kjo as pak nuk do të trajtohet nga gjykata kushtetuese, për arsye se gjykata kushtetuese nuk mund të vendosë për vazhdimin e mandatit apo anulimin e mandatit. Asta për të vazhduar nuk ka drejt kushtetuese, sepse kuvendi është kryesor me të cilën e parashen në bas të formave juridike, para është kodi zgjedhor, po ashtu dhe ligji për veçeverisje lokale. Dhe këto që janë drejtuar në këtë rast pra di subjekte të caktuara, është forma e cila bëjmë përpjekje dhe është për ta përshëndetur që dikujt duhet i drejtohemi për gjetur zgjidhje. Dhe është e pranuar, primo gjykata kushtetuese në këtë rast nuk ka asnjë bazë juridike e cila mund të vendos për çështjet. Në bazë të kësaj, vetëm një ndërhyrje. Vetëm një ndërhyrje. A është faji i kushtetuesës që nuk i parashikon këto, apo është faji tek politikbërja kaq kohë, të ditur mentalitetin ballkanik që nuk i ka paraparë dhe trajtimin e problematikave të këtilla, le të themi. Kushtetuta e Republikës Maqedonisë dhe a duhet të parashikohen edhe këto situata të këtilla në kushtetutë? Vendet e Evropës Perëndimore, kushtetuta i ka di segmentet që i përmenda, është i përbërë prej konventave ndërkombëtare dhe ligjeve të mbrendshme. Kjo është sistemi pra dualist që përbëhet një kushtetut, pra kushtetuta përbëhet nga paragrafet, nenet, alinet, kodet, të cilat në vete ngërthejnë të gjitha situatat e caktuara. Dhe mazionia përse përket kushtetutës dhe ligjeve është shumë i kompletuar, por nuk ka psikologji të individve të cilët në këto situata krijojnë gjengjit pa kuptim, konventa ndërkombëtare parashifet mandat është 4 vite dhe duhet bëhen zgjedhjet. Kaq, kësa duhet shofin e më të tjë. Po këtu është problemi tjetër, sepse kemi një gjengje faktike, e cila nuk kundrështon
mënyrën e funksionimit, se këtu ka vullnet keq ligjvendës. Nëse kushtetuta parashikon që zëvendësimin e presidentit e bën edhe kryetari i parlamentit në mungesë presidentit, le të themi vdes presidenti. Nuk kemi. Dhe ato e zëvendëson kryetari i parlamentit. Ndërsa për një situatë të tillë nuk ka ur kaluse deri te tejkalimi apo zgjidhja përfundimtare e problemit. Vetëm pak se kemi unë tre prizma jam të shiqoj gjërat edhe të jem pak më preciz në mënyrën funksionale. Prandaj ju pyes për ta sqaruar këtë. Tri pushtete. Është pushteti ligjvanës, pra në këtë rast kuvendi, i cili ka të drejta dhe detyrime kompetenca për të plotësuar, ndryshuar të gjitha rrethanat e caktuar. Po ashtu edhe në gjendjen e jashtëzakonshme i përket të kuvendit. Po në këtë rast, partia politike, në këtë rast VMR, e ka mirë dirigjuar një situatë këtij, të thënë në mënyrë perfide, me të cilën ajo dikton rrethana tash. Pra del mbi kushtetutën, mbi ligjet përkatëse dhe në këtë rast ka krijuar viktimën. Të gjithë ne jemi viktimë të terrorit, i themi të kësaj situate, me të cilën nuk respektohet as kushtetuta, nuk respektohen as ligjet pozitive, po ashtu edhe konventat ndërkombëtare. Për shembull, tash për momentin, nëse do të vazhdojë që kuvendi nuk do të vihet në funksion, nëse do të vazhdojë akoma më të tjerë dhe pas datës 14 ose 15 maj, tani më Maqedonia ditha institucionet i ka të bllokuar. E vetme atë gjë që eventualisht tash këtu mbajnë përgjithësit edhe vet faktori LSDM-s, e cila nuk tregoi aftësi, pra dhe guxim, që nga gjendja juridike të mbajnë në kontrol edhe gjendjen faktike. Tash kemi dy pushtete. Pushteti i parë është ai që është legjitim, mbas numrave të përbërjes së kuvendit, dhe gjendja faktike që e disponon dikush tjetër. Dhe tash në këtë rast, veprimet juridike dhe legjislacioni i përkatës duhet gjejnë formë që të vihet në funksion kuvendi. Në rast se nuk do të vihet në funksion kuvendi, ju garantoj që gjitha do të prodhoj kriza të ndryshme, e cila do të jenë fatale për gjithë ne, po ashtu edhe vetë funksionimin e shtetit dhe së drejtës. Dhe këtu kemi të bëjmë me individ, sepse kushtetuta parashë, kushdo që e shkel kushtetutën, detyrimisht duhet të përgjigjet. Pa marrë parasysh cili person, cili individi dhe çfarë funksioni ka. Këtu kemi shkelje të kushtetutës, këtu kemi shkelje të principit të funksionalitetit të kuvendit, e cila bie në kundërshtim me parimet ndërkombëtare. Dihet se kjo jo është një dëshmi me cilën pas gjithë kësaj periudhe dolëm të papjekur edhe në aspektin demokratik, edhe në investimet e huaja ndërkombëtare që janë bërë, që tregojmë një pjekuri dhe këtu thjesht kemi persona të përgjithshëm që realisht kanë kapur pushtetin dhe shtetin në duart e tyre dhe me çdo kusht dhe me çdo çmim ata do të dalshin nga dua. Prandaj, nëse nuk do të ketë një zgjidhje e kësaj natyre, sepse Maqedonia ka krijuar një përvojë ka dy tabore. Është tabori kushtetues ligjor juridik dhe është tabori politik i cili gjithmonë ndikon në këtë pjesë tonë. Dhe është një traditë të ulën partitë politike, diskutojnë çështjen dhe zgjidhet edhe vjet në funksion. Gjithmonë politika fshihet mbas drejtësisë, kjo e kemi të qartë. Është fakt se në aspektet juridike, vënja në funksion është vullneti politik i gjitha subjekteve. Dhe në këtë rast nuk ka vullnet politik. Dhe nga momenti që nuk kemi vullnet politik, gjithçka do të jetë e bllokuar. Po gjykata kushtetuese nuk ka kompetencë për të anuluar ose vazhduar mandatin për arsye se gjykata kushtetuese merret vetëm me kolizionin e ligjeve. Për të qenë më të qartë për publikun, për shembull, në vitet e kaluara u solli një ligj për fëmijën e tretë vetëm për Maqedonës. Dhe gjykata kushtetuese tha fal, kjo bie në kundërshtim me të drejtat e fëmijëve dhe duhet të jetë në tërë territorin e Maqedonisë. Pra këtë rast e mund të diskutoj dhe të sjell vendime. Zoti Bejta, por edhe sikur sjell vendime, gjykata kushtetuese dihet se është edhe politizuar, edhe po të bëj ato do të kishë përdorin e ti rezultate dhe të kenë përgjithësi penale. Asnjë veprim nuk mund të bëj gjykata kushtetuese. Para se t'ja e fjale zotit Bekteshi dhe zonjës Kadriu, kishë diçka të shtonë në të gjithim? Duhe bashkimit, se aje e soli vendimin e gjykatës kushtetuese. Atje janë gjykatësit e gjykatës kushtetuese. Dhe ato do të përgjigjen në bazë të kërkesës tonë, se çka do bëhet pas kadimit të mandatit të kryetarëve të komunave. Nuk mund themi na se nuk ka të drejtë gjykata kushtetuese. Për shkak se grupi i punës në përmjet Ministrisë të Veqeverisë Lokale, Ministresha Shërete është drejtuar gjykatës kushtetuese. E gjykata kushtetuese duhet të jape përgjigje.
Po gjykatësit, në gjykatësin kushtetuese duhet të shohin interesat e qytetarëve. Edhe unë besoj se gjykatësit në gjykatën kushtetuese do të sjellin vendim në të mirën e qytetarëve. Se unë dakordohem se organi kryesor që duhet të sjellë vendim është kuvendi. Po çka të bëjmë na kur kuvendi nuk funksionon? Po mund të ndodhe që pas disa ditëve të bëhet konsultimi i kuvendit, të zgjidhet kryetari i parlamentit, të zgjidhet qeveria, atëherën rolin vendimtar do të kete për sëri kuvendi. Dhe unë besoj se na jemi drejtuar si grupune në përmjet Ministrisë Veqeverisë Lokare deri të organi më i lartë i vendit që është duke funksionuar gjykata kushtetuese. Ashtu si thoni ju që gjykata kushtetuese duhet të mendojë interesat e qytetarëve, edhe politikanët duhet të mendojnë për interesat e qytetarëve. Nëse gjykata kushtetuese sjell vendim, ashtu si do ta sjellin, ato e din vendimin, që të vazhdohet mandati, atëherë asnjë kryetar komune, unë kam për detyrë që të mbroj interesat e kryetarëve të komunave, se asnjë kryetar nëse nuk do kete vendim, qoftë nga gjykata kushtetuese, ose nëse zhvillohet situata mirë të kenë vendim, atëherë ata mund të vazhdojnë aktivitetin dhe të vënë firmën e tyre. Për ndryshe, asnjë kryetar komune nuk do të vënë firmën mbas skadimit të mandatit. A nëse do kenë vendim në përvazhdimin e mandatit nga gjykata kushtetuese, atëherë asnjë kryetar i asë një komunën nuk mban përgjësi. Përse përket drejtave, në me thonë nuk, në fillimisht e thasë që është bën një veprimi mirë se në këto situata duhet kje zgjidhe dhe nga përgjëshmeria e kryetarëve të komunëve është iniciative pozitive. Dhe gjykata kushtetuese ka detyrim ligjor dhe procedura që çdo kërkesë, qoftë personit fizik ose juridik, ta shqirtoj. Por ne flasim për mënyrën se çfarë kompetencash ka gjykata kushtetuese dhe si do të sjell vendimin. Dua të them që nuk kemi as shumë shpresa se do ta zgjidh problemin dhe do të jetë mirë që problemi të zgjidhet në kuvend, atëherë do të jetë ajo që është. Atëherë zoti Bekteshi, deri kur kryetarët e komunave dhe këshillat komunale, sepse ju jeni kryetari i këshillit komunal dhe në cilësinë e asaj, deri kur mund t'i kryeni obligimet? 30 prilli është afati fundit apo? 15 ditë para skadimit mandatit. Do të parë të konstatojmë se gjitha afatet për caktimin e zgjedhjeve lokale kanë kaluar dhe se dëshëm apo s'dëshëm ne imponohet nevoja që vendimin eventual më të mirën ekzistues ta bën parlamenti me vendim për vazhdimin e mandatit të këshillave, pushtetit lokal, këshillave lokale dhe kryetarit të komunave. Është mos evidente se Maqedonia një periudhë gjatë gjendet një krizë politike. Mirë po është mos evidente se ne kemi ma pak se 3 javë kur de facto s'ka dan mandati i vazhduar, të cilin me kërkesën e Ministrisë për Pushtet Lokal dhe me mendimin e Ministrisë për Drejtësi u prolongu mandati i Pushtet Lokal nga 18 prilli deri në 14 maj. Dhe është këtë ligjore. Dhe pas këtij afatit, kriza politike ekzistuese në Maqedoni de facto do të reflektohet në jetën e përditshme të qytetarëve, duke fillu nga zgjidhja çështjeve juridiko-procesore dhe proceseve të cilët ne i zhvillojmë si proces lokal. Ne kam çështjen e legalizimit të objekteve të ndërtuara pa leje. Projekt shumë problematik. Nga shërbimet komunale, funksionimi i shkollave fillore dhe të mesme, funksionimi i apo obligimet që dalin nga ligji për mbrojtjen e fëmijëve, më konkretisht funksionimi i qerdhëve për fëmijë. Dhe e gjithë kjo dhe lëmive tjera të cilit janë në kompetencat e komunave dhe gjithë kjo mund të jetë çështje shumë serioze. Drejtorët mund të funksionojnë varet se kur është hapur konkursi. Edhe ajo është shumë diskutabile. Dhe kjo është një problem serioz për cilin personat kompetent duhet të bëjnë llogari. Unë ende besoj se do të mbizotron arsyeja, sepse pas këtij hapi dhe problemet tjera të cilat mund të paraqiten në teren, në jetën e përditshme, Maqedonia hyn me një kategori të re të krizës politike, e cila mund të them lirisht se shumë rënd do të jetë që të restarton në pozicionin fillestar dhe të zgjidhim çështje ashtu si zgjidhet, gjithmonë duke pas parasysh se
institucioni vetëm kompetent i cili mund ta zgjidhë këtë problem në këtë periudhë të skaduar është parlamenti dhe atë me vendim konkret. Ne fatmesisht kemi edhe profesorin këtu, po dispozitat ligjore dhe e drejta dhe aspekti formal i parashef të rrugë dhe ai nuk mund t'i parashef vendimet individuale ose më thon sjelljet jo serioze të cilët de facto na kanë pranuar këtë situatë dhe ju atë që e përmendni veprimet politike. Nga të njëherë dhe subjektet politike janë në pa mundësi të veprojnë konform dispozitave ligjore duke pas parasysh gjendin faktike për cilën me ndërë se nuk do t'ju marrë kohë. Sjellja, kompetenca, përgjegjësia. Mos harrojmë se ne nuk kemi tani më çështje vetëm të përgjegjësisë morale. Po kemi edhe përgjegjësi ligjore. Po, me gjitha ta e me sikurit dhe tjenë vazhdimi njësë. Atere, profesoresh, në përgjithsi, si sublimimi gjithë kësaj që u tha, nëse gjithë shkam varet nga subjektet politike, nga kuvendi, konvokimi i kuvendit, formimi i shumicës së re parlamentare me ato dhe emrimin e kryetarit të ri të parlamentit, a nënkupton kjo se ekziston një vullnet, a ekziston vullneti politik në mesin e subjekteve politike për të kaluar kjo situatë, një fair play në parlament? Është e vërtet që Maqedonia tani më për një kohë të gjatë është predispozuar që të jetë pjesë e një krize politike dhe tani kjo krizë politike po manifestohet edhe në pjesën tjetër të sistemit të organizimit pushtetit përfshirë edhe nivellet të pushtetit lokal. Nuk kanë qenë, do me thënë, më pak të prekura organet të pushtetit qendror dhe kjo reflektoi me këtë, themi pozitë të palakmushme, themi ngërçit politik që për një kohë të gjatë, aty ku duhet më tepër të jetë aktive jeta politike, të zhvillohen debatet dhe të merren vendime vitale, shumë të rëndësishme, do të them puna e parlamentit, shpesh herë pezullohen vendime apo nuk vijojnë më tej proceset të cilat duhet në një farë mënyre të japin shtytje këtij procesi dhe ta çojnë më tej. Unë mendoj se sado që mund të ketë edhe iniciativa të kësaj natyre që përmendi zoti Bejta që janë domethënë iniciativa të tipit ankesa tek gjykata kushtetuese apo iniciativa deri tek bashkësia e njësive të qeverisës lokale. Iniciativën e ka bërë qeveria nëpërmjet ministrisë së qeverisë lokale. Megjithatë domethënë janë tendenca të cilat nuk shkojnë asnjëherë tek organin kompetente të cilat vërtet duhet të marrin vendime konkrete dhe të thiren në emër të atyre normave të cilat paraprakisht janë të definuara dhe në aspektin juridiko-kushtetues. Tani ma ne si qytetar në përgjithësi e shohim që stagnojnë, do me thënë, edhe proceset, zgjidhja e proceseve të mëtejme politike, stagnon edhe implementimi praktik i normave juridike. Sigurisht që ka iniciativa qofte dhe të subjekteve, më të vogla politike, qofte dhe iniciativa të lira të qytetarëve të cilat vërtet dëshirojnë që me format ndryshme ky proces, ky ngërsh politik të zgjidhet. Dhe sado që mund të krijohet përshtypja që është, të themi, hapësir goxha e madhe që këto iniciativa sado që mund të jenë të vogla për të pasur ndikime afatgjate, unë mendoj se tani më këtij procesi duhet t'i jepet një zgjidhje, duhet t'i jepet një fund. Sepse kjo nuk është në shërbim të askujt, aq më tepër, do me thënë, në kurizjen e qytetarëve, kur kjo shkon, dhe aq më pak edhe për në këtë proces, në këtë fazë, kur Maqedonia vërtet ka shumë aspiratat më dha për t'ju bashkangjitur këtyre proceseve euroatlantike, ndërsa në anën tjetër, situata reale fletë për një çështje shumë në kundërshtim me këto parime, me këto vlerat, themi, që janë aspirata gojat më dha. Atëre, profesor... Vetëm këte, nëse nuk gjenë zgjidhje për vazhdimin e mandateve të kryetarëve të komunëve, ne dimë se në historinë e njerëzimit, kur nuk kanë funksionuar institucionet, atëherë në ndodhin edhe revolucionet. Edhe qytetarët nuk do rrinë duar kryqë që të presin prej dikujt që vine e mira. Nëse nuk do stjellin vendim. Na kemi drejtuar si grup pune kërkesën deri te gjykata kushtetuese. Pa tjetër, për shkak se nuk mund të drejtojmë kërkesën në kuvend, se e provova vetë një përgjigje, një farë sekretari përgjigje që
nuk ka lidhje me kërkesën. Edhe sekretari i kuvendit nuk ka asnjë farë përgjegjësi. Përgjegjësinë e mban kryetari i kuvendit i cili zgjidhet nga shumica parlamentare në kuvend. Edhe unë prandaj jam i bindur dhe jam optimist se do gjendet zgjidhje për funksionimin e pushtetit vendor gjithsisht të komunave, për shkak se direkt me komunat preken interesat e qytetarëve. Në parlament nuk preken interesat e qytetarëve. Qeveria është duke funksionuar, por nëse nuk do të funksionojë pushteti vendor, ma kemi direkt punë me qytetarët. Dhe sot ju e keni ndjekur në lajme për shkak të subvencioneve që nuk ju paguajnë buqeve dhe blektorëve, ata mund të ngrihen gjithë në kam me baktitë e tyre e me gjitha kulturat e tyre, pse shteti nuk vepron në kohë të duhur që t'ju paguajnë subvencionet që ato të zhvillojnë veprimtarinë e tyre, qoftë në blektori apo në bujqësi. Prandaj pushteti vendor është shumë i ndihshëm dhe dallohet shumë se bashkimi i sqaroi parlamentin, qeverisjen dhe pushtetin vendor. Në pushtetin vendor, kryetaret e komunave, kryetari i këshillit dhe këshilltarët janë direkt në kontakt me qytetarët. Kurse kryeministri, ministrat, zëvend kryeministrat, nuk janë direkt me qytetarët dhe preken interesat thelbësore të qytetarëve dhe qytetarët mund të marrin fatin në duart e veta dhe të bëjnë ndryshime që në shkenë quhet revolucion. Atëherë, profesor, në opinion, para disa ditve u, le të themi, u plasua një ide, një variant me autorizimin e një personi tjetër nga ana e kreut aktual, deri sa nuk ka skaduar mandati, që autorizon një person tjetër për të vazhduar deri sa të zgjidhet kreu i Kemi fjallën për kryetarin e komunës? Po, kryetari i komunës, opcion, një variant, para se të skadoj, të autorizoj një person të tjetër, por sa kjo është ligjore, do me thënë, edhe përse nuk parashikon ligjit to. Nuk merem në të aspektin praktik, do me thënë, si s'këm qenë kryetarë komunë, por një datë merem në aspektin shkencor, përse o përket drejtave, detirimeve, akteve juridike. E tash autorizimet kanë bënë pjesë me afatet të caktuara kohore. Por pse është autorizim? Është autorizim për të ushtruar një të drejt, kur ti je pronar i një të drejti. Këtë rast, nuk mund dikush tjetër të autorizoj kryetarin, të ushtruaj edhe një kohë caktuar, është kundërshtim me gjitha parimet ligjore dhe nuk mban kjo. Më thonë, pjesa tjetër, ashtu është situatë e krijuar, u pajtohet plësisht... Kryetarin, po ku nuk ekziston kryetarin, të punësuat. Po nuk mundet sekretarin, për shkak. Jo, po nuk mundet është sekretarin. Dihet mandati si zhvillohet, si është para parë 4 vitet plota dhe pas kësaj çdo gjë mbillet dhe përfundon. Çdo gjë tentim tjetër që mund bëjmë, vetë është në aspektin juridik e papranuar dhe pa kuptim. Megjithatë, është këtu fjalë, unë pajtohem plotësisht se në aspektin historik ka pasur revolucione dhe dikush është interesuar për revolucione dhe më tepër janë të dëmtuarit. Por megjithatë, Maqedonia nuk ka nevojë për revolucion. Maqedonia ka nevojë për një evolucion të gatshëm. Por është një fakt tjetër që ne, sa do që mundohemi të nxjerrim në sipërfaqe fajtorët, ka një rregull në funksionimin e shtetit dhe së drejtës. Nga momenti që paraqiten individ, qoftë me pushtet apo pa pushtet, me parti apo pa parti, bën shkeljen e kushtetueshmërisë, ato duhet përgjigjen. Dhe këtu ne dim kush janë autorët e kësaj situatë. Po të kishim shtetin e së drejtës, të ishte një gjithësi e pavarur, që 20 vite insistua që të bëhet gjyqësor i pavarur, për arsye se kur ka konteste, konflikte, kolizione, këto situata është gjykata publiko, se gjykata të cilat merren me këtë çështje, është prokurori i cili do t'i thirrë ato persona që mbajnë peng shtetit. Por mirë ato do të jetë mirë që gjitha ato iniciativa dhe që janë për përpjekje, janë qëllim mirë, por ashtu është edhe ndërgjegja edhe kryetarëve normal se ato të thirrur dhe janë të parë që mbajnë edhe një përgjegjësi ndaj qytetarëve. Por më tha, qytetari shqiptar ashtu dhe të tjerët ashtu ka kriju një situatë me cilën është jashtëzakonisht e tepër të diskutohet kur dihet se cili është fajtori. Në shkencë nuk kërkojmë fajtorët për shkaqet e fajsisë, dhe shkaqet e fajsisë pikërisht burojnë nga shteti dhe institucionet shtetërore. Dhe nga momenti që burojnë këto institucione, unë kam mendimin se përvoja e drejtashme, e gjitha zgjedhjeve, konflikteve,
Ne jemi të pa edukat dhe të pa emancipuar në aspektin e traditës politike. Dhe do tjetë mirë që edhe për këtu krijohet një komision ad hoc, nacional, kombëtar, ndërkombëtar, intelektual, dhe kështu me radhë, dhe thjesht të jep atyre njerëzve këshillime. Cili është fati 2 milion njerëzve që ta persona ta provokojnë, ta nënshmojnë, të humbin besnikrinë e fiksimit, jeshini për çdo ditë nga tre autobus largohen qytetarët dhe faktikisht përveç jetës së vështirë ekonomike, mbas gjitha studimeve, qytetarët për 20 vite janë të varfëruar. Dhe kjo pjesë më është jashtëzakonisht e tepërt për sa i përket asaj që është qytetare dhe që është individual. Dhe çdo kush që bën përpjekje është pozitive. Toleranca, bashkëpunimi, ka shpëtuar njerëzimin. Por këtë rast pikërisht janë këto njerëz të cilët e mbajnë peng shtetin dhe shteti i di kush janë ata dhe këtu duhet të ketë përgjegjësi. Këtu duhet të ketë përgjegjësi penale në kohë dhe momentin e duhur. Më mirë do të thjesht që të iniciojnë përgjegjësi penale ndaj këtyre personave që shkelin kushtetutat akte të tjera, sesa të merremi për të gjetur zgjidhje të cilat nuk besoj se do ketë zgjidhje. Por vetëm zgjidhje do të jetë, Tani mos siç duket, nëse këta udhëheqës shtetëror nuk i besojnë faktorit ndërkombëtar, nuk i besojnë faktorit jashtë. Në brendshëm, zgjidhet një komision, ose komision ad hoc ta quen, në përbërje edhe personave neutral, miqve të maqionis, po ashtu edhe nga jashtë, edhe nga brenda, trajtohet një problem, së përsi e se bota ka pa shumë konflikte, revolucione, luftra me radhë, po përsëri është ullë në tavolinë. Dhe këtë rast maqionia do të jetë mirë, që edhe shohim tash edhe opinionet e kundërta, nuk do të ketë debate, nuk do të ketë ashtu, qytetarët nuk frigon as prej zgjedhjeve, as prej debateve, pra si se ishin qytetarët ata që i sollën këtë ndryshim këtij shteti, po ashtu do të jenë qytetarët që përsëri do të japin edhe goditjet e tjera mbas meritave dhe veprimeve që po ndodhin në shtet. Por midhatë nga kjo situatë, kam bindje se mund të dilet, nuk është situata aq e tensionuar, sa që dikush mendon se do t'i friksoj qytetarët, qytetarët nuk friksohen as nga luftra, sepse shumë freskëta janë luftrat, ishte Dimenishi, ishte prisha e Jugosllavisë, dhe shumë e radhë. Ne nuk do të ndërhim ndër ato, qytetarët nuk frigohen nga konfliktet e kësaj natyre. Qytetarët për momentin janë të friksuar dhe të pasigurt nga varfëria e skajshme ekonomike dhe që mbahet përgjithësi. Sot e vërtetë nga pyetën që bërë sot, ligji për pushtet lokale parashet një kategori të autorizimit me akt vendim të prefektit. Edhe atë në momente kur kryetari i komunës një periudhë është jashtë komunës autorizon një nga këshilltarët, po jo kryetarët, edhe në moment caktuara për projekta apo punë të caktuara me akt vendim mund të caktojnë dënjë administratore cili do tjetë në shkuas dhe ne mund të radhitim e 15 obligimet cilët dalin nga pushtetit lokal. Mirë po e gjithë kjo nuk mund të vazhdojnë jashtë mandatet të kryetarit, sepse edhe është dhe logike. Jo, mund të japë autorizim, dhere më fasën dhere. Dhere se i skadon mandatit. Mandatit, dhere adit sepse mund të paramendoni se edhe logike, nuk është se pas ka dim personi cili nuk ka mandat, nuk mund të autorizot diken për mandat. Personi që nuk ka pron, nuk mund të autorizot diken të prezenton për pron. De facto, mandati është edhe një loj prone për cilin du të mbatë logari. Dhe ne kemi bisedu, ne kemi brenga, unë i takoj njerëzve cilët për çdo ditë në rrugë të ako me qytetarët dhe paraqitim brengat e lojve të tila, e kemi bisedu edhe me personat saktuar në komunë, edhe me kryetarën e komunës, jemi të brengosë për qështë të tila, me po nuk duham që të kemi iluzione dhe të bëjmë eksperimentet të cilat për një shko shumë të shkurt, de facto do t'jen shterp, do t'a multiplikojnë problemin për të cilin ne mundohemi të asgjedhim. Unë du të ndërlidhëm me pushtetin me gjyqin kushtetus. Unë me të vërtet, kuptoj brengën se duhet të kërkohë zgjidhje, së paku animimi situatës, në qofë se nuk ka zgjidhje. Mirë po, e gjitha jo që gjyqi kushtetues si kategori punon, është çështja e identifikimit të projekteve ligjore konform kushtetutës dhe në akteve ligjore konform ligjeve. Do kësha dashtë të gjindet një zgjidhje, pa jo mund të jetë për të përshëndetër si një presion personave të cilët janë pengesë për realizimin e dispozitave kushtetuese dhe ligjore, që ta vënë gishtin mendjes dhe të veprojmë në përgjithësi që të tej kalohet. Maqedonia deri me 14 prill maj 00 apo 15 maj 00 ka gjasa që ta zgjidhë çështjen. Në momentin kur do të kalohet 15 maj çështja juridike, determinimi i organeve, institucioneve shtetërore nuk njeh kategorisë prastin, nuk njeh kategori feding. Që do të thotë se në qoftë se kalohet data 15, do të jetë shumë problem edhe parlamenti ta
edhe eventualisht në qovë se konstituat, ta bie vendimin për një organe që li ka po shumë mandati, ta restarton dhe ta bie vendimin, sepse de facto në atë moment ne nuk kemi kontinuitet, po kemi pushim të mandatit. Unë shpresoj se me gjitha ato aktivitetet që bëhen të gjindet në gjithë. E vëshpak, dëri, është fakt se nëse analizohen ligji përve qeverisje lokale, është fakt që është bo me drejt, ne nuk e mojmë se s'ka drejt. Pra si se në një 35, 26, po është edhe 16, kanë mundësi me cilët të mund të interpretohet. Po është fjala se në këtë rast nuk e ka të drejtën që ka të kushtetues. Nuk flasim se ne nuk është bo me bas ligjore. është bo me drejt. Është një zgjidhje me të cilën ne do të ndalim nga një situatë. Autorizimin. Më jashtë. Asnjë kryetar. Po në kompetencën e përdan. Ta autorizimin. Ç'është vështirë, domethënë. Meqense ka shpërthyer ligjore, çdo kryetar ka të drejtë të jap autorizim. Po. Të punësorit apo në kushte të tjera, nëse largohet ose vdes, duhet të ketë zaventin e tij një prej këshilltarëve. Ose pak 6 muaj prej. Po. Edhe pastaj derisa mban zgjedhjet. Por asë një kryetar nuk e bën një gjotë të tijë, që t'i apë autorizim dikuj, t'a venën një përgjithsi të madhe, të nëshkru në dokumentacione me përgjithsi, edhe nesër dikush t'a marë në përgjithsi. Nuk e bën asë një kryetar komun. Kodit, ligji për i kodit gjedhore dhe ligjive qeverisë lokale janë desit. Mandati i kryetarve zgjaten 4 vjetë. Po pas të e ka njën tjetër, se nuk e kemi marrë në këtu, të është, ti komentojmë nenet e ligjit e... Po ju dini sigurisht se keni përvojës ligjit e veqeverisje lokale, por kryetaret aktual, që janë kryetarë të komunave, kanë përgjithsi të madhe, se neni ligjor i ligjit veqeverisje lokale i obligon që ai duhet t'ja dorëzone mandatin kryetari i cili është zgjedhur. Pas e ka marrë certifikatën, ai duhet vine të bëne dorëzim pranimi. Pra ndaj edhe na, jemi drejtuar deri të gjykata kushtetuse. Se na kemi përgjithsi të madhe, ndaj qytetarëve. Edhe unë jam masi bindur se vendi ynë shumë shpejt dhe dale nga kriza. Do të bëhet konstituimi i parlamentit. Do të zgjidhet qeveria. Ere, për shkak se do të respektohet parimi i shumicës, me këte respektohet edhe demokracia në vendin tonë. Në histori, se unë jam vetë profesor i historis, luftrat kanë zgjatur në 4 vjetë, për kanë përfunduar dhe janë vurë rregullat. Edhe në vendin tonë, dash e pa dash, donë ose nuk donë dikush, na vujmë për shkak se një grupi të vogëli, njerëzit të cilët janë në vertikalen e shtetit. Donë ose zdonë, pa tjetër të vine drejtësia. Donë ose zdonë, pa tjetër të vine në vendin tonë liria, barazia dhe drejtësia. Edhe kjo krizë do mbaroje. Nëse dikush mendonë se mund të kete konfrontime, jo, qytetare nuk donë të konfrontohen njeni me tjetërin. Për shkak se na si shqiptar nuk i cenojmë drejtët e askujt, por nuk do lejojmë që të na cenojë dikush drejtët tonë. Prandaj është thelluar kjo krizë për shkak se qytetarët shqiptar kërkojnë që të jenë të barabartë në gjitha institucionet e shtetit. Dhe këtë nuk do ta lejojmë na. Nuk do ta lejojmë asnjë qytetar shqiptar. Na nuk ju marrim drejtët. Edhe kësaj do t'i vinë fundit dhe do të krijohet një qeveri e reformave ku gjithë qytetarët do jenë të barabartë. Do jenë të barabartë dy komunitetet më të mëdhaja në vendin tonë, shqiptarët dhe Maqedonës. Donë të politikanë, qytetarët nuk kanë probleme. Asë qytetarët Maqedonë me qytetarët shqiptarë dhe anës ciltët, asë qytetarët shqiptarë me qytetarët Maqedonë. Këte krizë e kanë kryuar udhëhecit të cilët nuk donë që në vendin tonë të vihet drejtësia. Pa tjetër në vendin tonë të vihet drejtësia. Dhe nuk do të kite konfrontim, për shkak se qytetarët do në të zgjedhin problemet nacionale edhe të ballafaqohen vetëm me problemet ekonomike. Na, si politikan, duhet të angazhohemi që të rrisim zhvillimin ekonomik në vendin tonë. Por nuk mund të rritet zhvillimi ekonomik në vendin tonë pa mbështetjen e miqve ndërkombëtar. Bashkësisë Evropiane
Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe NATO-n. Me inkuadrimin e vendin tonë në NATO, atëherën kemi sigurin edhe të qytetarëve të vendit, edhe gjithë investitorët e vendit, edhe jashtë vendit që do vinë dhe investojnë në vendin tonë, do kete siguri. Tash, prej momentit kur ka filluar kriza, na nuk kemi përparim dhe zhvillim ekonomik. Nuk kemi investitor në vendin tonë. Edhe çka do të bëjmë nëse nuk zhvillohet ekonomia? Atëherën, qytetarët do ngelin pa të mira materiale, do ngelin edhe pa financa. Por, jo që tha profesori bashkim të ikin, nuk ikin tash qytetarët. Qytetarët luftojnë që ta zhvillojnë ekonominë në vendin e vetë. Ato të tjilët dëshirojnë, ato që të tjilët dëshirojnë të shkojnë jashtë, por një jetë më të mirë. Nuk kemi bërë lëvizjen vetëm na shqiptarët e Macedonës, si që kemi lëvizjen prej vendit tonë, kemi shku në për vendit tjera, edhe Gjermanë kanë lëvizjen, edhe Italianë kanë lëvizjen, edhe Austriakët kanë lëvizjen, gjithë lëvizjen, për të përmisuar gjendjen e vete materiale edhe për të krijuar kapital financiar. Ato janë shumë të dhimbshme si situata, sepse ne veti shohim ambientet ku kemi direkt të bëjmë me, të themi, gjeneratat të reja student, dhe është e dhimbshme kur nga goja e tyre dëgjon thot, nuk shofum perspektiv këtu, çka mund t'i thuash, ose si do t'i premtosh një të ardhme më të mirë, një të riu që prindi ose i afërmi ka investuar në te, që të kryoj një kuadro cilësore dhe bashkë me ne universitetet, që ato të jenë të edukuar dhe njerës të cilët do të kontribuojnë brenda vendit këtu. Si të gjejmë, do me thënë, si të zbusim atë klime, cila çdo ditë ajo është i, do me thënë, përbal një opinioni, ose vendi cili nuk i ofron asë një perspektiv. Unë ju kuptoj shumë mirë, kur thoni se duhet ketë, ose ka tendenca që... Shqipëria, në Shqipëri, 91-shin, ikën gjithë në Evropë, edhe ngelen, ta spjegojmë pak, edhe ngelen klasat me ka 15 zanët, por ato ikën, krijuan kapital, materiale dhe financiare dhe u këthyën, dhe tash klasët në Shqipëri kemi me 36 zanët. Na duhet krijojmë stabilitet në vendin tonë, të funksionojnë institucionet, dhe na kemi plot njerës tonë, të cilën ma herët kanë shkuar dhe kanë krijuar kapital të madh financiar në vendet e zhvillura, që u krijojmë kushtet që ato të kthehen dhe të investojnë në vendlindjen e vete. Sa ne krijojmë, ose sa qeveria është një mekanizëm që krijon një klim të atil që bëjt mundur ato të rikthehen. Prandaj dhe angazhohemi që të vihet në funksionin demokracia, dhe shumë pak përfillen. Të funksionojë shumica parlamentare, të zgjidhet kryetari i parlamentit, të funksionojë kuvendi ose parlamenti, të zgjidhet qeveria e cila do të punoje në përparimin dhe zhvillimin e ekonomisë, edhe që krijoje kushte në mënyrë të barabartë gjithë dhe qytetarëve të Republikës e Maqedonisë, pa marë parasysh kuj etnia i takojnë që të investojnë në vendin e vetë dhe të zhvillojnë ekonomisë. Na kemi plot biznismen me mija në vendin tonë, edhe atë shqiptarë me mija që janë duke bërë aktivitetin e tyre në biznisin e tyre dhe zhvillojnë ekonomin. Po tash, situata politike ju ka rëzuar ekonomin dhe duhet mendojme edhe në drejtim që sa ma shpet të vijen në funksion institucionet publike të vend. Me shpak të unë në mund dërhim, është fakt që krijetari i përcaktoj ato se ka migracion, ka pasur dhe ka përcil njërzimin, po është fakt që 20 vitet e fundit që ka migracion fakultativ për shkatje dhe arsishme dhe një piesë që ne faktikisht që nga koha ishë Jugoslavis, kërë pasaportave dhe shqiptarve për të larguar, një gjenerat e bënë shumë punën e mirë dhe u këthien përsëri kënde. Po këto që ta zëmë se nuk ka i migracion dhe nuk lëvizin që ta. Mas analizave që i kemi bërë ne, tash, fillojmë nga arsimtarë. Ne gjdo dit, ja përshemë unë personalisht, gjdo dit që dal nga shtëpia, për gjdo dit kemi njerës që në ofrohen që lipin nga 100 dinarë, njerës të cilët janë me rroga, se bët fjallë dhe pozitën e vështirë që nuk mund t'imbullojnë në përdiqëmëri ditërimit. Dhe kjo kriz tari më tepër e ka shtu dhe e ka pengu
buxhetin e individit. Çdo familjar është i prekur, edhe ne si pedagog, edhe mësuesët. Ti për 20 vite ne nuk kemi një lëvizje të rrogës. Para mendoni me 200 euro, a mund të përballoj një arsimtar sepse flitet për di kategori, një kategori që është në punë dhe një kategori që nuk është aspak që nuk është në punë. Atëherë ne flasim për miqësinë. Në bazë të kësaj që po e thoni, tani ti kthehemi realitetit. Cila kategori e njerëzve preket nga kjo krizë? Nëse nuk funksionon pushteti lokal, jo, cilat ndërmarrje? Ndajo është problemi. Cilat ndërmarrje mund të mbesin pa rroga, këto mund ta thonë edhe kompetentët. Po ju pusën dhe ju. Unë veç mund të flas brenda 5 viteve që kam bërë një lumtim për rolin dhe pozitën e qytetarëve në përgjithësi, edhe për cilëve institucione kanë ankesa. Dhe është fatmirësisht këtu komunat shqiptare mbi 62% do të thonë janë kënaqur me shërbimet me shërbimet komunale. Tash nivel, flasim nivel lokal, në me thënë këtu ka fjalmirati, unë i kam gjitha me dhënat sakta. Pjese e ditë, po ashtu ka bëje me qëndërimit që kanë bëjnë me pushtetin qendror, dhe mënyra e ditë që është pjesa e bugjetit familjar, ja, por shemull shpesher ka analiza se sa i duhet një shport familjare. Dhe pre kësaj rade flasim ne, për një kategori e shqiptare, me thënë 18% ka familje që as pak nuk kanë as një në punë. Të ardhëra nuk kanë. Pasande është një pjesë kategoria sociale, që të ndihmës sociale që i marrën janë shumë të ulta dhe asgjë nuk mund të mbuloj. Pasande është kategoria e tretë që ka nga ditë të punësuar mbrenda një familje, kjo është numri më i vogël. Po tash, nga kjo pozitë e vështirë deri tash që ka qenë dhe kriza politike e ka vu në, ti themi, mënirë mbas të gjitha anketave që kemi bërë, 80% e qytetarëve as pak nuk janë të kënaqur për arsye se nuk mund të mbulojnë nevojat ditore. Kjo është problemi. Dhe normal se ju shihni për 5 vitet e fundit sa ka bllokime qoftë investitorëve tuaj edhe mjetet. Për shembull, ja sot pata rast që komunikoj me disa njerëz, sidomos me fermerët, me dëmet që janë shkaktuar, ju dëshironi edhe subvencionet. Ati kemi diskriminimin, dhe me thë një pjesë e madhe po, e qytetarëve shqiptar. Jo, nuk është tem tjetër, jo, për shpushtet në ndore. Jo, flasim për çdo segment, sepse një pjesë e qytetarëve shqiptar, me që nuk i kanë, me që nuk i kanë një drejt, ekziston një drejt, nuk i kanë dokumentet e rregullta, dhe nuk mund vinë deri te ajo drejt që e përcakton vetë ligji. Dhe këtu kemi tre kategori të cilat në kontinuitet ndjen më keq se para 5 viteve. Kjo është ajo që është kriza ekonomike. Atëherë, profesoresh, do t'ju pyes edhe juve, ashtu siç e pyeta zotin Selmani, cila kategori, cila shtresë është më tepër e prekur nga mos funksionimi i pushtetit lokal? Ju jeni ligjëruese për administratë publike dhe sigurisht që jeni më afër problemeve të administratës, qytetarët, raportet, cilat ndërmarrje rrezikohen që janë themeluse komunat, le themi, që rrezikohen të mbesin edhe pa rroga. Si do të menaxhohet sipas jush gjithë kjo? Sepse tani kryetarët e komunave, më falni, edhe nëse japin në shkrim mbas mandatit bëjnë shkelje ligjore. Po edhe nëse nuk japin në shkrim, atëherë dëmtojnë qytetarin, sërish është një apo shkelje tjetër. Një shkelje tjetër. Kam përshtypjen që nuk shkelin kryetarët atëherë. Nëse nuk e japin, është dallimi. Do ju dënoj po dallimi i madh është. Përmes votës. Dallimi i madh. Unë kam përshtypjen që, domethënë, çështje të cilat janë shumë sensitive duhet patur shumë kujdes, sidomos autoritetet e pushtetit lokal, të cilat domethënë mbartin përgjegjësinë, kanë kompetencën për t'i shërbyer, sepse konsiderohet që dyert më të afërta të komunikimit të qytetarëve me pushtetin janë autoritetet lokale, autoritetet e pushtetit lokal. Dhe në këtë kontekst pjesë e përgjegjësisë së tyre është edhe shërbimi, shërbimet shëndetësore, shërbimet e arsimit e tjerë e tjerë. Dhe në këto dy kategori të shërbimeve të interesit publik, çdo mendje se të punësuarit, në punësit që janë pjesë e këtyre dy shtyllave të rëndësishme të shërbimeve publike, do të jenë në radhë të parë ata të cilët do të neglizhohet në një farë mënyrë puna e tyre dhe pasojat pastaj do t'i mbartin qytetarët. Do të thënë, me njëherë bie ndesh me një koncept që është shumë i rëndësishëm në krijimin e shteteve moderne për të cilën ka tendencë Maqedonia shumë që të jetë, por është një situatë shumë paradoksale. Do të thënë, ka ndoshta vullnet politik në pikpamje juridike, mirëpo në pikpamje praktike shumë çështje, do të thënë, ngecen shumë pas. Zotë Beta, atëherë, cilat ndërmarrje do të mbesin pa rroga? Po, e njëjta pyetje është. Pasoja,
Ju thatë se nuk shkoni në burg nëse nuk firmosni interesin e qytetarit, po pushteti lokal të ke fundit funksionon për interesin e qytetarit. 100% të dalin, në Kumanofi kam drejtu burgjet, vene firmen, unë e vendoj për qytetarit. Po shkoj me bedije përgjigjen për para organeve drejtësisë. Por asë një qytetar nuk ka thonë që ta vesh firme me vedije që kojsh vullnetarisht në përgjithësi. Unë e tregoj se si thot ligji. Kush do të kete pasoje? Na në pushtetin vendor nuk i kemi probleme si që i kanë në pushtetin qendror edhe në parlament. Në parlament sjellin ligjet. Edhe konsultimi nuk bëhet për shkak se do sjellet ligj për përdorimin e gjuhës shqipe dhe shqiptarët do bën të barabartë me maqedonasit. Na në pushtetin vendor kemi pastruar ato punë. Nuk, qytetarët nuk kanë probleme nacionale. Dhe nëse nuk do të funksionojnë komunët, do të kemi bllokim ekonomik, rënje të ekonomisë. E para, nuk do të kete investime. Për shkak për të investuar do të marrë leje. S'ka kush t'i japë lejen. A nga leje që japim na në sferën e urbanizmit, na marrim tatimet. Pastaj, si do të funksionojnë shkollat, çerdhet, nuk do funksionojnë, nuk besoj që do vinë deri te ajo, s'ka mundësi të funksionojë. Mjetet nga qeveria derdhen direkt në komunë. Do të sqaroj. Jo, na kemi mjetet vetanake si komunë. Po kemi edhe blok dotacione që na vinë nga qeveria. Po edhe mund të vinë mjetet. Po kush do të na shkruaj ato për ty? Bie ekonomia në pushtetin vendor, se nuk ka investime. A gjitha komunat i marrin më shumë tatime nga investimet që i bëjnë qytetarët në për komunat e tyre. Për shkak sa i duhet marrë le edhe të ndërtone. Për shembull, që të jem pak më i qartë, unë në mandatin e shkuar 4 vjeçar, kam dhënë le ndërtimi për 50 objekte kolektive dhe qendra afariste. Merr me mend, në qytetin e Gostivarit janë investuar me qinda miliona. Edhe janë marrën miliona tatime. Edhe me ato tatime që e kemi marrë, na kemi bërë realizimin e programit të cilën e kemi premtuar. Përveç projekteve tjera të cilët janë menaxhuar nga qeverisja qendrore. Na do kemi, e para është, rënjën e ekonomisë në për komuna. E dyta, nëse ndodhë, po unë nuk besoj që ndodhe, se besoj që ka njerëz mençëm në këtë vend. Po se cila komunë është karakteristikë më vete, do shta komuna Çairi ka probleme të tjera. Nëse do ndërmarjet për menaxhimin me mbetjet komunale, me ujësillësin, gjelbrimin të lem, me ujësillësin edhe mbetjet komunale, të shafrohet periudha e verës. Edhe nëse një avdit nuk do të grumbullohen mbetjet, ose mbeturinat, a themi mbetjet komunale, merë me mend çka mund ndodhe në për qytete. Mund të paraqitet do një smundje që do të habiten edhe shkencëtarët. Prandaj, duhet pushteti qendror duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Parlamenti duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Liderët e partive politike duhet të jenë të kujdesshëm, se do të mbajnë përgjegjësi. Tashmë në pushtet vendor na nuk kemi problem, që e thashë që në fillim, nacional, na kemi më rënjen ekonomike. Me rënjen ekonomisë do të varfrohen shumë qytetarët. Edhe do kete probleme të mëdhaja, jo vetëm në për komunat, po në nivelin nacional. Po, zoti Bekteshi, komuna Çairit është pak më ndryshe në kuptim të funksionimit, sepse ju jeni pjesë e qytetit të Shkupit. Hamalli i qytetit të Shkupit, le të themi. Po një lloj edhe qyteti i Shkupit është në situatën e komunës. Po, si një shef posaçme administrimit lokal. Është një temë e cila trajton një nuk është qeveri i qytetit. Megjithatë, juve nëse për komunën e Gostivarit nevojitet një firmë zotit Beta, për Çairin ndoshta edhe e zotit Trajanovski për plane detaje urbanistike përmes trezorit. Dhe ne nuk do të harrojmë se deponimet e organeve të zgjedhura, të kryetarëve të komunave, të personave juridik, të ndërmarrjeve publike, shkon përmes, është i deponuar në gjyq dhe e kanë edhe noterët, si forme kontrollit të lishmërisë. Ne nuk duhet të harrojmë se kontrollin mbi lishmërinë e bën administrata shtetërore dhe mund të paramendoni. Edhe sikur se ju plotësisht e keni të drejtë dhe ta autorizoni dikën të jepni në shkrimin, nuk do të mundeni të vëni në funksionon
në nënshkrimin, sepse i si i tillë është i deponuar për mandatin për cilin është caktuar. Unë kam pas përvojë personale në ndërmarrje publike, ku ju është marrë e drejta e nënshkrimit drejtorit për çështje të ndryshme si kryetari i këshillit. Atëhershëm, dhe vanesa ka qenë diku 4-5 orë dhe pas 4-5 orëve drejtori nuk ka mund të vënë në funksion sepse me vendim të fuqiplotshëm është marrë drejta. Edhe kjo është e njëjta. Shumë përmendet, kemi drejtorë që kanë mandatin, ju vazhdojnë mandati, është e vërtet që zgjedhja e drejtorëve, subjekteve juridike, shkollave, nuk është në formë të unifikuar. Do me thanë, vjen garnitura i zgjedhë këtë drejtorët, e ndërmarrë republike, vjen një garnitur tjetër i zgjedhë këtë drejtorët e shkollave. Jo, ajo është në ecje dhe shpesh herë posti drejtorit varet nga posti organit të dheqës. Me që është dinamike, me që aty nuk merë pjesë vetëm komuna, pa merë pjesë edhe institucionet tjera, qeveria, qyteti Shkupit, për shembull, pyetet për qytetin Shkupit, ministritë ndryshme, de facto kemi një laramani e cila në një formë apo tjetër e bën të pavlefshme edhe vendimin e organeve, qoftë ekzekutive, qoftë udhëheqëse edhe të ndërmarrjeve publike. Është shumë serioze çështja dhe si e till kërkon një trajtim shumë serioz. Unë do t'i besoj zotin Evdat Betës se do gjendet një logjik, sepse do ishte jo normale që në një periudhë të tillë të dështojmë për diçka e cila aq është natyrore, aq është kushtetuese, aq është ligjore, aq është demokratike, por megjithatë ne nuk do të harrojmë se kemi bëjmë me një pjesë të Ballkanit i cili ka antagonizma të veta dhe si i tillë në raste të caktuara prodhon probleme, nëse nuk prodhon krizë me pasojë katastrofale, prodhon probleme siç u përmendu në sferën e zhvillimit sistemit juridik, në sferën e zhvillimit ekonomik, në sferën e zhvillimit çështjeve sociale kështu me radhë. Pra kemi të bëjmë me çështje shumë serioze e cila do të reflektohet edhe në raportet njësitë administrimit lokal, njësitë regionale të ministrisë. Ju përmendët edhe një çështje profesionale, le të themi për planet detale urbanistike në komunën e Çajivit. Janë të afatizuara sipas jush, janë të miratuara nga gjitha palët, por në një afat të caktuar ato duhet të bëhen funksionale. Dhe për të bëhen funksionale ato duhet të shkojnë një herë përmes kuvendit komunal, këshillit komunal, të miratohen aty dhe pastaj për të shkuar për firmë të ekzekutivit, të kreu i komunës. Çfarë do të ndodhi tani, kur me këto plane detaje, le themi edhe mbas 15 që janë të afatizuara gjërat, dhe si do ja bëni? Ne kemi përvojë, vëzë të betë, se procedurat dhe afatet dhe mënyra se si gjithën planet detale urbanistike. Ne mund të ballafaqohemi me momente kritike kure ka kalu një fazë, miratimin i planit urbanistik, dhe ajo do të blokohet në fazën e dytë. Dhe nëse kije planin detale urbanistik, nëse të kalon mandatit i nuk kje drejt. Vëzë të betë, këtu janë edhe i pa fondet, shumë komuna kanë konkuruar, të një është bugjeti gogja i mafë të cilin e ndan i pa fondet për komunat. Dhe ka një afat të caktuar deri më 11 korrik që ju duhet të valorizoni ato dokumentacionet. Nëse deri në 14 maj nuk zgjidhet problemi i pushtetit vendos, edhe ajo pjesë bllokohet. Bllokohen gjithë. S'ka kushte vënë firmë. Prandaj unë mendoj se pushteti vendos, komunat nuk do të bllokohen për shkak se udhëhecit e pushtetit vendor, kryetaret e komunave janë direkt me qytetarët. Edhe nëse ndodhen një gjë e tillë, atëherën ti ke tradhira të mëdha popullore në vend, që unë e quajta në bazën shkencore revolucion. Çka në qoftë se patjetër, patjetër popullatët të ngritet në komb edhe ti vënë në funksion. Po ta vënë në nivel të institucioneve që zgjedhin probleme shtetërore. Nivel qendror edhe lokal. Zoti Bejta, kam edhe një pyetje të fundit për ju. Sërish si politikan me përvojë, si nënkryetari i BDI-s. Kështu, mos vall edhe shpalljen e datës për mbajtjen e zgjedhjeve lokale, VMRO-ja do ta shfrytëzoj si alibi që të konstituohet shumica e re parlamentare, të formohet shumica e re qeveritare me ato që në shtator të kemi zgjedhje lokale së bashku me parlamentarët. Unë nuk besoj edhe në atë që do ndodhe, se na nuk veprojmë si do thotë e VMRO. Retorika e VMRO gjatë gjithë kohës është vetëm zgjedhje të parakoshme. Po leje, çka thotë shumica? Po e keni shumicën atë, pse nuk bëni shumicë parlamentare, pse nuk zgjidhni kryetarin e parlamentit? Do ju drejtohesh liderëve të koalicionit. Ju jeni nën kryetari BDI-s. Edhe unë, si nën kryetar,
të ja përgjigje, se shumë shpejt do të funksionoje shumica parlamentare. Edhe shumë shpejt do kemi kryetarë të kuvendit, edhe shumë shpejt do kemi qeveri të re, qeveri e reformave që do të punone në të mirën e gjithëve qytetarëve të Republikës. Si deri aty, zotë ja, Dejta, si mungesë guximi apo strategji? Mungesë strategjie. Duhet bëhet nesër. Po, sot ishte një deklaratë nga LSDM-ja, nga zotë Nikolovski, i cili tha se gjdo dit mund të zgjidhet kreu i ri parlamentit, gjdo moment mund të zgjidhet kreu i ri parlamentit. Në ndërko, lideri i BDI-s, disa ditë më herët, le themi për vikend, tha që kriza politike shifet zilje e saj vetëm tek... Nërita, për të komentua, në gjem analist, komentoj deklaratat e liderit social-demokratëve, por unë flasë në bazën shkencore, edhe flasë në bazën e demokracisë, se shumicën parlamentare e kanë partit politike që kanë bërë koalicion. Edhe në atë koalicion janë të përfshirë 4 parti politike, si cila parti politike ka udhëhecin e vetë, dhe që e kontrolon grupin parlamentar, dhe janë 67 deputet, edhe donë vëmëroja, ose nuk donë, pa tjetër të funksionoje shumica parlamentare dhe pa tjetër të funksionoje demokracia në vendin tonë. Por, gjërat nuk shkojnë në kokë të vetë, janë në koordinim me miqet tonë ndërkombëtar, për shkak se na kemi pretendime për të bërë pjesë integruese e BE-s, edhe mos të ndëgjojmë BE-n. Nëse atëherë do të ishin në funksion të saj që thoni. Kemi pretendime për të bërë pjesë integruese e NATO-s, për të siguruar sigurinë e pasurisë së gjithëve qytetarëve, edhe jetën e qytetarëve, edhe mos të respektojmë ata. Në koordinim, me ta, edhe me shumicën parlamentare, unë jam i bindur që do të funksionoje demokracia në vendin tonë, do kemi kryetar kuvendi, edhe do kemi qeveri, edhe pastaj kemi shumë më lehtë për pushtetin i cili është shumë i ndihshëm dhe që është shumë afër me qytetarët, komunat në vendin tonë. Merita, vetëm për shtuar diçka, në mes tjera, zoti Veta përmendi faktin që jemi në koordinim me faktorin ndërkombëtar. Ne jemi të vetëdijshëm se gati në çdo opinion, debat publik, edhe faktorin ndërkombëtar i bën ftesë, sidomos shumicës parlamentare që ta zgjedh problemin, ta zgjedh këtë ngërç politik. Ju jeni pjesa asaj shumice. Unë mendoj se në këtë kontekst ju duhet të shtynin ndoshta dhe më shumë procesin që të shkojë përpara. Është çështje tjetër që deklaroheni shumë pozitiv në këtë kontekst. Mirë, po unë mendoj se praktikisht gjërat janë duke shkuar në një konotacion pak më të ngadalshëm. Shumica në Bashkimi Demokratik Besa e ka me partitë tjera, me aleancë. BDI-ja edhe aleancë bashkë me social-demokratët, edhe nëse tërhiqet Besa, e kanë shumicën parlamentare, se për të funksionuar kuvendi, duhet të kesh 61 votë. Social-demokratët, BDI-ja dhe Alianca, i kanë 61. Nëse flasim social-demokratët, BDI-ja nuk i kanë 61. Si kundra të kishin social-demokratët edhe BDI-ja 61 votë, atëherën, e mbanë përgjithsin vetën BDI-ja. Këtu nuk e mbanë përgjithsin vetën BDI-ja, po e mbanë përgjithsin të gjithë partitë politike shqiptare, edhe koalicion. Atëre, si pytje përfundimtare, zoti Selvani, ju, ku e shifni zgjidhjen dhe ashpresoni, si kur zoti Bejta, që shumë shpejt do të kemi shumicë të re parlamentare dhe qeveri të re? Po, kështu të është një fakt se unë pajtohem plotësisht se gjithë jemi të interesuar që sa më shpejt të zgjidhet problemi, sepse mendojmë se dhe fatet tona të qytetarëve janë të lidhura, po ashtu dhe me krizën politike. E para, dita ka të bëje pikërisht me vullnetin, sepse i themi vullneti politik apo ngërçi politik, këtë rast unë besoj që gjithë përgjithësia i bie faktorit të LSDM-s. LSDM nuk ka koordinuar situatën, nuk është treguar e guximshme, cilat janë arsyet ne nuk i di, do shte i din koalicionet më mirë, unë këtë rast besoj që LSDM ka
qalën kryesore, se edhe mbash numrit deputetëve, ajo ka më tepër. Tentovat më të gjigjen në zoti vetë, apo nuk e mora dot. Nasi menin, në këtë rast, shqiptarët në këtë situatë gjithë, qoftë faktori politik, asnjë nuk ka folur një gjuhë, po ashtu edhe vetë qytetarët, që 50 ditë po protestojnë kundër shqiptarëve dhe janë treguar shumë të matur, edhe as e them që është një civilizim me të cilën popujt tjerë nuk do të tregoni dhe nuk do të dëshmoni një situatë këtë ilë, pra si se në këtë rast më të e përqenë provokuar dhe dëmtuar janë shqiptarët, me një thëtën ne kemi treguar një pjekuri që përmendimin tim dëshmoa se kishtet qytetarët shqiptarë janë për Europë, janë për NATO dhe pjesët tjetër që akoma më të e përrekomenduar se Maqedonasit pas 20 viteve dhe duhet të kërkojnë falje shqiptarëve që në aspektin ekonomik kulturalizuam, hajtë ndrojmë emrin. Dhe të është dilet kundur gjuhës, që gjuha është e drejtë etike, edhe shumë të drejtave të tjera, kjo është e papranuar, dhe këto faktori politik shqiptar, me të drejtë, ka hezituar apo nuk ka hezituar, për mi dhe të duhet të ketë situata me të cilët të duhet të mbrohet digniteti kombëtar. Kjo është shumë rëndësi, ka forma demokratike si si mbrohet, për mi dhe të edhe njerë apeloj që të ullin gjakrët, edhe për personat të cilët të mendojnë se dhe të gëzojnë një drejtë, duke ja marrë një tjetit të drejtë e kanë gabim, të drejtë të gëzohen, kur të gjithë kanë të drejtë të barabarta, dhe në këtë rast, unë besoj që zhida dhe tjetë shumë e afrët, por një dhe të përseri, prap dhe tjetë mirë, është mendim personal, që duhet të diskutohet edhe njëherë për çështje të taborit, pa ma parasisht është ka se nuk duhet në asnjë mënyrë diskutohet, apo mos të diskutohet, shenjat e para jep edhe vëmëro se është interesuar për të diskutuar probleme dhe çështjet, me një dhe tjetë mirë që të jenë këto qëndrime, por zgjidhja dhe toleranca, besoj që filozofi thotë toleranca dhe bashkëpunimi ka shpëtuar njerëzimi, dhe këtë situatë besoj që toleranca dhe bashkëpunimi, se këtu 90% ne gjithë jemi tolerante dhe bashkëpunëtor për të ndryshuar situatën. Dhe ky faktor tash që nuk toleron, atë duhet të ulemi gjithë bashku edhe të gjejmë një zgjidhje që të dëshmojmë, sepse këto investime që janë bërë dhe mos lëm, ti themi shumë mes gjeneratave, ju shihni për protesta ka fëmijë dhe kjo urrëqe, sado që duket e thjesht, po një ditë që kalon dhe nuk vjen në funksion shteti, ju garantoj që mund të jenë pasojat e zakonisht pasojësh. Zoti Vethesha. Do vetëm për fund të them në të vërtetë se faktorët shqiptarë de facto tregojnë një pjekuri që nuk lejoi që situata të imponuara problematike ta determinojnë si generator krizë. Dhe deri tani arriti që të jetë jo pjesë aktive e krizës, po pjesë e sanimit të krizës. Dhe dyta është se unë du të besoj në atë që thotë zëtë Beta, se shumë shpejt do të konstituohet parlamenti, por në qoftë se parlamenti konstituohet pas 15 majit, ne nuk mund të ikim disa pasojave të cilat dë e mos do të ketë pushteti lokal dhe qytetarët, ndërmarrjet publike dhe shkollët, si rezultat i afateve për të cilat caktohen zgjedhjet lokale, në qoftë se nuk jam gabim, minimum 70 ditë para zgjedhjeve, maksimum 90 ditë, dhe ajo do të prodhon krizë. Unë jam dëshamirës që ajo të ndodhë para skadimit të 15 majit. Atëherë, si, në bas të kësaj që e thatë, më lindi edhe një pytje për ju, zotë Beta, cila është kostoja? Cila është kostoja që të arrije deri tek të i kalimi në kësaj situate, respektivisht të shpallja e zgjedhjeve në kohë dhe mos kemi blokim të pushtetit lokal. Çfarë duhet paguar? Cila është kostoja? Qytetarët i zgjodhen përfaqësuesit e tyre me votën e lirë të tyre. Edhe kanë deputetët në kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Edhe unë dakordohem edhe me paraforësit para me se qytetarët shqiptarë veçanërisht treguan pjekuri të madhe, mençuri të madhe, për shkak se më herët shqiptarët i kanë dhitur, shqiptarët kanë pësuar, kanë fituar tjerët. Ta shqiptarët i respektojnë institucionet e vendit, i respektojnë të zgjedhurit e tyre. I kanë në kuvend, edhe krizën nuk e kanë sjellur të zgjedhurit e qytetarëve, të shumica e partive politike, po krizën e ka bërë vetëm një parti politike.
Ajo parti ka emrin dhe mbiemrin, është VMRO DPMNE. Dhe ato do ta shohin një ditë se janë në gabim, që duhet ta respektojnë vullnetin e çdo qytetari në vend, dhe si parti politike, ato do kalojnë në opozit. Në opozit, ata kanë të drejtë të imbrojnë interesat e qytetarëve në kuvendin ligjvënës në parlament. Aty kanë drejtë të debatojnë. Dhe prandaj unë jam optimist se do të respektohet vullneti i shumicës të qytetarë. Nëse shumica deputetve nuk do dinë të qeverisin vendin, atëherën mund të kete biseda për të shkuar në zgjedhje të reja, se nuk mund të formojnë 61 deputet. Kështu veprohet në të gjitha vendet e zhvilluara, qoftë bashkisë evropiane ose në përvendet ku është zhvilluar demokracia. Kështu duhet të veprohet. Zgjedhjeve të parakohshme. Po normale, zgjedhjet që u mbajtën në 11 dhjetor nuk pat asnjë vërejtje nga ndërkombëtarët. Ishin zgjedhje të lira dhe të drejta, dhe doli kjo përbërje e parlamentit. Mos i përmendi gjitha partitë politike sa deputet. Edhe asnjë parti politike që mori në pjesë në zgjedhje nuk ka pasur asnjë vërejtje dhe nuk e ka kontestuar. Atëherë unë po e çkuptoj këtu argumentin e sontëm. Ju falenderoj para prakisht që ishit mysafir në këtë debat. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, shihemi sërish të martën e arshme deri atëherë, mirëmbajtje.